Konkurentja e tretë është një ndër zërat më të mirë femëror. Maria nga Korça. I hold it back again, this passion is I can't run for myself, there's no one I've heard. Ky konkurim ka shumë rëndësi për mua. Dita sot ma shumë rëndësishme, sepse atje do tregoj se kush jam. I see trees are green, red roses too. So pretty in the sky, I've also worn the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They really say more than I ever know, and I think to myself, oh, what a wonderful world. Il suo timbro vocale, zëri i saj shumë i ngrot, arriti i fuqishëm tek unë, molto molto forte. Pam gjithkohës me sy të mbyllur, që ishte në një botë tjetër. Çfarë mendoje në atë moment? Jam akoma shumë emocionuar, po më dridhen këmbët. E dha më të mirën apo jo sot? Mendoj se po. Të suksese. Shumë faleminderit.